Lajmi është ky, se i premtova lajmin. Po. Edi Rama gënjen kur thot se ndërmjetësuesit europian ngritën çështjen e vetingut dhe Lulzim Basha nuk pranoi çështjen e vetingut. Kjo është një gënjeshtër e pastër. Gjatë gjithë pranisë së McAllister në Tiranë nuk është diskutuar asnjëherë të vetme çështja e vetingut. Qëndrimi i Partisë Demokratike është i qartë për partnerët tan europian dhe amerikan. Ne jemi gati të votojmë vetingun orën e parë të formimit qeverisë teknike sipas përcaktimeve kushtetuese të 21 korrikut. Po ku ka deklaruar Rama që u fol për vetingun? Ka thënë që vetingu ishte kushti pa negocueshëm për ne. Për veten e vet pra.